si pa smeje. Përshëndetje dëgjues të Radio 1. Si çdo tonë të mërkurë dhe të premte, jemi në emisioni si pas meje. Sot kam vendosur të flas për të bukurën. Si e gjykojmë atë? Si e ndajmë diçka të bukur nga diçka e shëmtuar? Ja për shembull. Për një bretkos, po flas në mënyrë alegorike, pra për një bretkos, gjëja më e bukur në botë është bretku, me sytë e tij të dalë jashtë radhëve dhe me kuakun që asaj duket muzika më e bukur në botë. Apo nëse pyesim një ciklop, me siguri ai do të thotë se në këtë botë nuk ka gjë më të bukur se sa ata me një sy. Dhe se të tjerët, ata me dy sy pra, janë të shëmtuar. Pra, edhe bukuria është relative. Madje ndryshon me kalimin e kohës, apo me perceptimin. Ne sot, nëse do të shihim një film pa z, do të shqyem syt nga abia se si ka mundësi që i quani të bukur ta lloj filmash dikur në kohën e tyre. Nuk dua të krahasoj të bukur me të shëmtuarën, apo të shëmtuarën e keqe, por nuk e lë dot pa përmendur Dorothy Parker që thoshte: bukuria qëndron në sipërfaqe, por e shëmtuara e keqe hyn deri në kock. E bukura në fytyrë, e bukura në veshje, e bukura në shpirt, e bukura në sjellje. Çfarë? Cila prej këtyre të bën vërtet të bukur? Sepse ka në sipërfaqe, ka dhe në brendësi. Pra është edhe bukuria jashme, edhe e brendshme, që të jemi në linjë me atë shprehjen jam e bukur nga brenda. Bëhet më shumë ky diskutim për vajzat dhe gratë, e vërtetë është kjo. Por nuk janë të papërfshirë edhe burrat, sepse edhe ata e duan të bukurën. Madje vajzat e gratë për ata bëhen të bukura. Apo për atë varet si statusi i tyre civil. Të themi atë që është. Ajo shpreha jam e bukur nga brenda nuk i shkon fare për shembull një gruaje pa lartë, të pa kreure, të pa rregulluar. Sado lexuar të jetë, sado botë shpirtërore, takimi i parë është vizuali, edhe me bashorti madje. Kjo sipas meje të paktën. Jam shumë dakord që shëmtia, nëse më lejoni ta them këtë fjalë, megjithëse jam totalisht kundër kësaj fjale për gratë dhe vajzat, po e zvendçoj me e pabukura. Pra jam dakord që e pabukura zgjat më shumë se e bukura. Por ama nuk duhet të harrojmë se pikërisht kur bukuria venitet, atë realisht sipas meje mund të kuptojmë nëse një grua është e bukur apo jo. Unë do t'ju kujtoj vetëm aktoren Meryl Streep, një ikonë vërtet. Një grua e bukur dhe e thon këtë tani që ajo është mbi 60 e kusur vjeç. Pse? Sepse ajo nuk ka pranuar kur të vërdorë dhe bisturin mbi trupin e saj, duke ia lënë gjithçka kohës dhe Zotit. Sepse ajo ka një sjellje fisnike dhe një shpirt të madh. To janë fjalë të thëna nga njerëz që e kanë intervistuar apo që e kanë njohur nga afër. Sepse ajo mbështet njerëzit në nevojë. Sepse nuk hesht kur para padrejtësive dhe nuk nguron të thotë asnjëherë atë që mendon, pa mbajtur anë. E mbi të gjitha, në sytë grave ajo është njeriu që simbolizon pikërisht shprehjen, është e bukur nga brenda. Pa përmendur këtu humorin, entuziazmin, gëzimin për jetën. Edhe mua në fakt më pëlqen shumë Meryl Streep. Sidomos në qëndrime dhe fjalët që thotë. Nuk është e lehtë nga mendja, është e bukur nga mendja. Dhe me që po flasim për bukurinë, këtë duhet ta kërkojmë tek një vajzë, tek një grua, apo një vajzë dhe një grua këtë duhet ta shfaqë në momentin e dytë, pra bukurinë e mendjes. Nëse do të mbetet vetë tek sytë e bukur e buzët e bëra, atëherë ka për të qenë të rjetë një koket. Problemi është pas pak vitesh, kur bisturia të mos ketë më se ç'të bëj, kush do të jetë bukuria e saj? Dhe të mos harrojmë se ato vite kalojnë shumë shpejt. Nuk po flas për sytë e burrave që ndonjëherë thonë kjo është e pabukur sepse këta janë sy të verbuar. Po flas për gratë që duhet të ushqejnë më shumë shpirtin dhe mendjen. Ne kemi thënë disa herë, por sërish ju pyes. Si ka mundësi vallë që gjithë çfarë shohim sot në media, në televizor, në revista, në gazeta, gjitha vajzë dhe gratë duken gati njësoj, çuditërisht njësoj? Dhe për më tepër shumica tyre thonë që nuk kanë bërë kur ndërhyrje kirurgjikale. Dhe edhe gënjejnë. Bëhen jo të pabukura me këto që thonë, por tamam të shëmtuara. Gënjeshtra sipas meje është një shëmti e madhe. Dakor, ti e vajzë e ekranit, do të biesh në sy e tjerë e tjerë. Po ama, dhe më falni, po këtë nuk e mbaj dot. A e dini me sa shumë zojnë ato para që ke shpenzuar për fytyrën dhe trupin kur hap gojën dhe flet? Me zero. Aty fillon dhe shëmtohesh. Mund të ketë mira të tjerë që duan të jenë si ajo. Po ama, ka po mira, mos më shumë, që bëjnë krejtë të kundërtën. Shkojnë e lexojnë pikërisht që të mos bëhen si ato. Dhe janë këto të fundi në fakt që janë ato vajzat e gratë e bukura. Ridëgjohemi për pak. Sipas meje. Breg drinit. Këtu edhe kur shoh yjet, shoh lumin, shoh pemët e gjelbra dhe gjej prekjen e tij të nëndeshme. Këtu varret janë si lotët. Ai na mësoi të ikim. Ai që vetëm vjen. Një qiell i rënd vjeshtë që ecën mbi njerëzve prej motesh. Këtu edhe kur shoh njerëzit, shoh lumin. Nuk janë ata të turbullt, është rruga nga erdhëm që u humbti paret. U ujton sytë e bukur, unë prej qeshjet dhe zemra nuk ju ngret dot dallg. E di në fundin,
e njohin. Detin e ban ku do të tretet shpirtin në krapul bardash, për qafimet i kanë të përalta, e fjalët me si u marin zjarë. Këtu, çdo gjë që shohë më fletë për lumin. Po është ura është të trishta, a i tregon se jeta betet një fluturin. Sipas meje. Ja ku rikthyem sërish në emisionin Sipas meje këtu në Radio 1. Po flas sot për të bukurën, apo bukurinë si të doni. A vlen gjykimi apo përcaktimi i bukur apo i shëmtuar? Në fakt, si thoshte dikush, i shëmtuar duhet përdorur vetëm kur përshkruan një mëkat, dhe jo njerëzit. Siç e tham edhe ne pak më lart. Pra në përgjithësi, pse duhet vrarë mendja kaq sipërfaqësisht se çfarë mendojnë të tjerët? Apo ta bëjmë pak më romantike. Pse dy njerëz që i quajnë jo të bukur duhet të sfilisin jetën e tyre para pasqyrës? Nëse ata e duan njëri tjetrin, le ta thyejnë pasqyrën dhe të ndërtojnë një të tyre. Çdo kush që vuan për shkak të bullizmit, për pamjen e tij, duhet i mbush mendjen vetes, patjetër duhet ja mbush mendjen, sepse kjo është e vërteta. Në këtë botë vetëm e shëmtuara është unike, ndërsa e bukura është e ndryshme. Asnjëra nuk i ngjan tjetrës. Mund të vi nga syt, por mund të vi dhe nga zëri. Mund të vi nga unda, por mund të vi dhe nga shpirti. Mund të vi nga buzët, por mund të vi dhe nga sjellja. Mund të vi nga veshët, por mund të vi edhe nga mirësia. Dhe të themi atë që është, të gjithave që renditëm të parat, syt, hundën, veshën, buzët, u zhjet rana si mund të bëhen akoma të bukura. Po si valli gjen anën një shpirti për ta bërë të bukur. Pra gëzoni, sepse nuk janë shumica e njerëzve ata që çmenden pas veshëve dhe buzëve të operuara. Në përgjithësi janë njerëz të shëmtuar pas jetës të bukur. A doni njerëz të bukur? E dini kush janë ata të bukurit fare, më të bukurit madje, që nuk ka guximin askush ta kundërshtoj. Gjyshet. Po pse? Sepse do mendoj ndonjë tani që po këshilloj që vajzat të bëhen si gjyshet. Jo, mos keni frikë, ka kohë për të. Por ama gjyshet shprehin gjithë ndjenjat e bukura njerëzore. Dashurinë, mirësinë, sakrificën, altruizmin, mirënjohjen dhe mëshirinë, etj. Nuk po i numërojë gjitha. Pra gjithë ndjenjë e bukur që njeriu i është falur nga Zoti shprehet fare mirë tek gjyshet. Pra, nëse një vajzë apo një grua arrin të bëhet metaforikisht gjyshe nga ndjenjat e bukura, ajo do të jetë më e bukur në botë. Edhe sikur shkencëtarët të prodhojnë kukullën më të bukur, pas shumë kohësh ajo do të duket thjesht një objekt. Megjithëse mbetet sërish e bukur, por do të mësohesh me të. Por ama, nëse shkencëtarët prodhojnë një kukull me tipare më se të zakonshme, por ama me bukurinë shpirtërore të gjyshes, kushdo do ta doja atë kukull ta ketë me vete për herë. Me pak fjalë, le ta pranojmë se një grua veshur thjesht dhe me pak tualet është një yll i bukur kur të buzëqesh dhe të përshëndet ëmbël. Përpara një gruaje simpatike veshur bukur, por që ecën me kokën lart e pa të parë fare, me një lloj krenarie idiote për atë që është. Jam i sigurt se me këtë të dytën do të tallen të gjithë shumë shpejt madje. Dhe ajo që mbahet për e bukur, pra fytyra dhe veshja, thjesht do të jenë objekte të pabukurës. Dhe nëse i kthejmë syt nga vendi ynë, sidomos tek vajzat në shkolla, mua më duket se betejën më të madhe për të shfaqur atyre se kush është bukuria e vërtetë e bëjnë familjet, nënat dhe ndoshta diku më pak shkolla. Shoqëria apo institucionet e tjera janë krejt të pavlefshme. Por ama, tërheqja që i bën familja këtij brezi që rritet, veç duke parë ndërhyrje plastike, është kaq e fuqishme, e fortë dhe e pastër, sa të bën të besosh fort se themelet e familjes shqiptare, sado janë munduar t'i lëkundin, kanë mbajtur. Të mos e lësh fëmijën të shkojë pas të bukurës sipërfaqësore nuk është e lehtë në atë moshë. Aq më shumë rëndohet kur i tregon të bukurën e vërtet. Dhe kjo është për t'u vlerësuar për familjet tona. Ridëgjohemi përpak. Sipas meje. Trëndafili i Çamëris. Një natë në ëndër mi përshpëritet sa fjalë të qëmoqshme. Më the, jemi tre, ti, unë e Dhimbja. Nëse vjen, Dhimbjen do të mund me ty. Nëse zvjen, Dhimbja do të na mund të dy. Të thash, ja ku jam, po flasim me një zë. Por ëndra na iku, e ne sishim një. Sipas meje. Ja kur i thyem sërish në emisionin Sipas meje këtu në Radio 1. Po flas sot për të bukurën. Si thoshte Oscar Wilde, është më mirë të jesh i bukur se sa i mirë, por ama më mirë të jesh i mirë se sa i shëmtuar. Flet gjithmonë edhe ky për bukurinë e brendshme. Po atëherë si ka mundësi, kur gjithë njerëzit e mençur të kësaj bote kanë folur për bukurinë e brendshme,
më shumë se sa për atë të jashme, që nuk mban shumë. Si ka mundësi pra që në ditë e sot me bën vetëm selfie dhe çdo moment hidhet në Facebook e në Instagram? Madje shumë prej vajzave e grave i bëjnë veprimet vetëm për një foto të tillë që sa po tham? Më duket se kjo është si punë prove, një provë e madhe madje. Provë mes asaj që je dhe asaj që mendon se je. Provë për të vënë në peshore dukjen, aparencën, vanitetin, përballë dashurisë, mirësisë dhe altruizmit. Dhe mos harroni, janë me dhjetra mjekët dhe shkencëtarët që maninë e fotove në Facebook nuk e lidhin as pak me bukurinë apo fytyrën e bukur, por me frikën e brendshme, me vetminë që ndjen pavarësisht se je mes njerëzve, me borsinë e shpirtit dhe mendjes. Është njësoj si filmat pa zë. Mund të marrësh një like apo një koment servil aty për aty, që do duhet ta kthesh më vonë, por asgjë më shumë se kaq. Nesër duhet të hedhësh sërish një foto tjetër, akoma më të bukur, e kështu me radhë. Megjithatë, çdo kujt i pëlqejnë fotot. Dhe pse jo, mund të jetë, sidomos edhe kur i duket vetja i bukur, s'ka asgjë të keqe. Por teprimi nuk i bën mirë vetbesimit. E normalisht nuk mund mos e përmendim Shakespeare-in edhe këtu, duke ja marrë një fjali të vetme nga Macbethi. Jo pak herë, e bukur është e shëmtuar dhe e shëmtuara është e bukur. Apo, si themi ne, nga fera del trëndafili. Dhe nuk duhet haruar se çdo kujt prej nesh i është dhënë dhuratë të paktën një trëndafil. Dhe veç duhet ta zbuloj. Ju uroj gjithë të mirat. Sipas meje.